Deri në 3 orë po presim bashkëadetarët në pikën kufitare në Merdar për të dalë nga Kosova. Disa prej të cilve që nuk ishin lëvizur me orë të tëra nga kolona, shprehen të lodhur nga kjo gjendje. Problem më shumë, po ma se kemë vendin një këtë, po të të më ardhë, që ka të urim të pritë, sët, ka kemi orë në Kosovë, kemi pritë 6 orë. Pak fështirë, edhe po mërzitëm se pinqojnë në Kosovën. Ma djeshtojnë se ka prej bashka detarve, që po e të i kalojnë kolonën. Ka pas që tjetëri, po policia kanë këthy. Ka pas probleme, po mirë ka shku dhe ishtu, mirë, ma, që me bon po prejsu, mi në mësu. Me gjithat, në këtu rast e reagon edhe policia. Ndërka që disa bashkadetar gjetën zgjidhje tjetër për t'i ikur kolonës. Me ta thonë drejtën, unë nuk e kom pasur problem se ka prit vllavjen për mua, po është problem i madh është, pritje madh është, ne po ta hup edhe atë dëshirën që e ki më harë, po ta hup çka pritje. Gjendje për afërsisht e njëjtë ishte edhe në dalje të kufirit në dhejun e bardhë. Si pas qendrës për menagjim kufitar, në mezdit pritjet ishin deri në 2 orë, e në jarinjë deri në 1 orë. Ndërka që kolona të gjata pati edhe në kufirin Serbi-Hungari.